Shkollat edhe për ndërtimet. Bashkë me gazetarët i marrëve një tur për të parë gjithë objektet e ndërtimit. Se lexoja diku në Facebook që po tregojnë të njëjtin objekt. Edhe sa që sharake, po edhe cinike. Unë mendoj që të bëjmë një tur me gjithë gazetarët, me gjithë ata që janë të interesuar, me të gjitha objektet e ndërtimit, që ti prekin, ti shohin nga gazetarët e popullit, se në ata që nuk duan shikojnë në qëtë, se dhe bëjnë sove, do të thonë që është një objekt.